përkundër që qeveritë tona kanë takime të rregullta, ka një numër të madh marrëveshjeve që duhet kujdesen kryeministra dhe qeveritë për zbatimin e tyre, ka një numër të madh detyrave dhe të angazhimeve institucionale, edhe në rrafshin ekonomik, edhe në rrafshin politik, edhe në rrafshin kulturor, që duhet të zbatohen kuadrë të kalendarit të harmonizuar tash e disa vite, dhe që pasurohet çdo ditë më shumë, si që është kjo fundit me projekte dhe mdo të infrastrukturës, për të kriju një lidhje dhe matë madhe përveç autostradës Kombit, apo autostradës Ibrahim Rugova, po vazhdojnë zoti Kurti të jetë refuzus. Ardhja dje, kryeministrit Edi Rama në vigjilje të ditëve të lirisë, dhe lidhja e ti me personalitetin e Ibrahim Rugovës i ka bo respekt, nderim edhe kujdes të veçantë figurës historike të Ibrahim Rugovës i prezidentë, sepse zoti Edi Rama ka tregu kujdes të veçantë më herët edhe ndaj liderëve të luftës, e që në transformu në lider politik, si zoti Hashim Thaçi, apo edhe autoriteteve tjera politike dhe kulturore në Kosovë. Tani një lloj kujdesi të veçantë ndaj Ibrahim Rugovës, ky rikthim për të ndërtu mendësinë dhe formulën e Ibrahim Rugovës në kohën që po kalon Kosova, ishte mesazhi kryesor që ai e përçoi dje në Prishtinë përmes kësaj konference, sepse Rugova njihet dhe mbetet në histori si njeri që ka unifiku, ka bashku me tolerancë, me mirë kuptim, ka pajtu politikat, dhe ka afru për interesat të agendës kombëtare dhe të progresin në Kosovë gjithë ata që kanë qenë aktarë, që është dashtë jenë pjesëmarës, që mund të jenë pjesëmarës dhe kontribuës të dhënës, duke hapë mundësi, duke ofru mundësi që në tavolinën e përbashkët me unitet të ecin para. Dhe ky mesazh që zoti Kurti duhet i kthehet në uniteti për të përballuar agjendën e vështirë të Kosovës, karshi gjendjes aktuale, është thirrja më e arsyeshme, më e butë dhe më e mirë që ka mund ta jep një kryeministër shqiptar. Zoti Abdi Xhiku po identifikohet si opcioni i vetëm tash, që në emër të LDK-s po punon shumë duke i unifiku shqiptarët në region, duke unifiku, duke kërku nga pozicioni i opozitarit që ky bashkëpunim i ynit duhet të llohet dhe duhet të jetë pjesë e punës dhe mendësisë tonë.